Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Gruaja me e menqur në bot zbulon nëntë këshillat për të equr djami në barkut për gjithmonë. Vjami barkut është një nga problemet kryesore në ditët e sotme edhe për shkak tjetës që në kryhej. Problemi sot përfshin femrat që dëshirojnë të mbajnë në trupin e tyre në formë të mirë, dhe kjo grua ka arritur tja për përgjigje, duke u registruar në librin Ginesit të rekordeve, si grua ja me inteligencen më të lartë në botë, në bashkëpunim me njësër projektesh për të rritur në dërgjecimin e një urive dhe metodologjive, duke përmjësuar vetë dje në djetave në mënyrë se si të ushqemi për dekada me radë, duke ruajtur edhe balancat trupore. Pra kjo grua ka funksionin e problemit më të zakonqëm të grave që kanë edhe në trupin e tyre. Duke ofruar përgjigjeve të saj, ajo garantoi një humbje peshe më të mirë dhe gjithashtu pati një shëndet më të fort. Një nga gjëra që ajo këshillon është të hiqni dorë nga ushqimet e shpejta. Nëse dëshironi të mbani trupin në formë, haroni të konsumoni ushqimet të shpejta dhe hidhni menjëherë në sport në tuaj ushqimet më të shëndetshme. Raftet e kuzhinës duhet të mbushën vetë me ushqime të shëndechme për tre vakte ushqyese, si mund tjene dhe ananasi, frutat e exotike, frutat e pyllit, gjithashtu edhe ushqime të cilat janë të pasu me protein. Nga djeta juaj ushqimore duhet të iqni edhe ushqimet të cilat kanë edhe ndyrat të larta. Ikni nga konsumi në dërmjetë të vakteve ushqyese. Dërmjetë vakteve ushqyese mos konsumoni diçka tjetër, por thjesht mund të konsumoni do një pje të lehtë, si për shumbull një filgjan me qaj, dhe në të kundur nga fakti se darka duhet të ajet të varfër, ajo këshilua e që të shtoni të gjitha vakteve ushqyese që dëshironi edhe fruta dhe perime, sepse ushqimi i mirë është i dobishëm për trupin, kur jeni uritur, por jo edhe për të cilin trupi ka nevoj për të tretur. Largoni pje të ftohta kalorike nga dieta juaj ushqimore. Lëngjet me qumështë tolerohen nga disa persona, por pirja e tyre në një kohë të gjatë mund të shtoj edhe problemin të ruaj. Theksohet se, për para konsumimit të pjeve kalorike, duhet të dini edhe dëmin që ato shkaktojnë. As njërë mos të ntoni të pastroni pjatën, ekspertët rekomandojnë në konsumin e racioneve më të vogla ushqyvese dhe mos të fshini të rësisht pjatën nga konsumi ushqimit pas të të ndoni që gjithmonë të tuaja të duken më të këqia. Gëzoj unë i darkës. Duket se kënajësia e ushqimeve me miqët dhe familje në një periull të darkës, po be gjithmonë e më shumë, duke i kur kohës së vonshme të konsumit, Por ekspertja konstatonë se nuk duhet që kjo të nga pengoj, mund të shioni darkën që të mos nëzitojnë e të mos edhe proni, gjithë me mas të caktuar vlerësoni ushqimin dhe kënaquni me se cilin vakt ushqyës që do të përdorni. Fundjava është zakonisht oazdi i relaksimit, ashtu si që ndodhe dhe në lirimin e frenave sa i përket ushqimit. Ekspertët këshidojnë që të përmbaj në një mënyrë rigoroze në lidhje me orarin e ngrënjës, si dhe të shtoni e cien ose aktivitetin fizik në djetën tuaj. Mosin në nvlerësoni kalorit, Ushqimi shëndetshëm dhe vakti ushqyes nuk përfshin konsum të tepër të ushqimit, gjë që është një gabim i madh në dietën ushqimore. Njerëzit nuk vlerësojnë kaloritë. Ekspertët vlerësojnë një mëngjes dhe drekë të lehtë me 250 kalori. Hani vetëm ushqimet që ju meritoni. Asnjëherë mos anoni nga ushqimet e këqija. Trupi juaj meriton vetëm të, të mirën. Pra, haroni pasta sanduiçet ose i ndyrna dhe biskotat e pashëndechme, sepse thjesht nuk e meritoni ato, dhe mbi të gjitha ato e rëndojnë në shëndetin. Pjesa e barkut është zona e cila me kalimin e viteve, e reziko të ketë shumë probleme me dhjamin në të zonë. Që të parandaloni këtë problem, ja disa nga truje që ekspertët i sugjerojnë për të pasur një djetë ushqimore më të shëndechme dhe mbi të gjitha, për të larguar kilogramët e tepër, sidomos në pjesën e barkut, një nga zonat më të vështira për të larguar atë. Pini më shumë ujë. Ka një milion arsye përse ujë ju ndimon të iqë një qafe edhe një por më kryesoria është që ju mund të keni edhe një gjëndje më të mirë nëse konsumoni ujë pasi do ju mbaj edhe më të ngopur. Studimet ka në të reguar se sa më shumë ujë të pini, aqë më shumë humbisni në peshë. Përpishu të pini edhe ushqimet të cilat, mund të tretën lehtë në ujë, sidomos kastraveci ose mund të shtoni edhe feta limoni. Flini me herët për të përmirësuar performancën të uaj trupore. Djeta dhe ushtrimet funksionojnë në shumë mirë, por janë në pak të lodhshme, dhe i mënyra më e mirë për të mbajtur barku në sheshtë është asia e nevojshme e gjumit, kur nuk flini mjaftu e shumë hormonet që kulibrohen dhe trupit shliron kortizol. Për i fundit të shormoni stresit dhe qëfar bëni kur jeni të stresuar, ju vedëm konsumoni ushqime. Hani kosë për të rritur edhe performancën trupore, dhe jo vedëm kaqë, por edhe për të rritur tretjen dhe për të larguar kilogramët e tepër. Duhet do dini se dy gjërat që kuptoni se kosë jështë dhe qelsil fitores në luftën kundër dhjamit në barkë. Së pari, kërkuesit kanë zbuluar se kalë që mindihmonë në djegje në e yndyrës. Së dyti, i ushqimeve me shumë kalori në ato me proteina ju mbanë më të ngopur. Sekretja është se kosi është një burim i kalciumit dhe i proteinave. Për dorë një gjallë kikiriku, ndyrnat e pangopura mund të ndihmoj të umbis një pesh dhe janë shumë të mira në shëndetin tuaj. uaj. Pa përmendur se sa i shishëm është gjallë për i kikirikut, për më tepër për ju mbanë të ngopur për një kohë të gjallë. Shtoni pak qokolatë të në menu në tuhaj para se të mbaroni edhe dietën tuaj të konsumimit të ushqimeve, ju mund të konsumoni një çokoladë të zezë, por thelbësore është ajo duhet të jetë e përbër nga 60% kakao. Dhe çokolada e zezë pas konsumimit të vakteve mund të ndihmojë trupin tuaj në procesin e djegjes së dhëmit të tepërt. Pas që ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Dhjami në barkë është një nga pjesët më të vështira për të arritur synimi që keni me linjat sa më të mira trupore. Por e vërteta është që, pas dhe gjdo dhjami është i vështirë për të equr, por edhe dëmtime që a mund të shkaktoj në organizëm, janë vërtetë më dhaja. E vetë mja i gjithë që duhet të bëni është të vendosni në programin të uaj të përdiqëm, këto këshila efektive në mënyrë që të arini qëlimet dhe synimet të uaja. Shtoni konsumimin e ushqimeve bimore për eqen e dhjamit të barkut. Ushqimet që nuk janë shtazore, por që janë ushqime bimore, ka në substanca jetësore që trupi jonë i ka të nevojshme për të patur një shëndet më të mirë dhe një admirim më të mirë për umbje në peshes. Gjithashtu kanë përmbajtet të lartë të fibrave, kanë në shumë pak ndyrë dhe ju ndimojnë në një tretje më të mirë por jo vetëm kaq. Ushqimet bimore ndihmojnë edhe në funksionin sa më të mirë të zorrës së trash, që rezulton të ketë edhe fryrje. Mëngjesi me gjithse është vakti mirë nësti shumë i ditës, shpesher e nën vlerësojmë, por të mos arojme, një mëngjes shëndetësorë është shumë i rëndësti edhe për e kulibri në peshëtës. Në ndimon të ruajmë nivelin e qëndru e shmëris në sheqeri në gjak duke penguar në konsultimin e trupit me ndyrat të shtuara përfshini proteina cilësore në të gjitha vaktet. Proteinat të reten edhe më nga dalë, gjë kjo që ndimon tjesh ingopur për shumë e orë. Ushqime që janë më të pasrë me vitaminja në fruta dhe thata, bishtajore, peshqit, yndyrnat, bulmeti, vezët, pula, mishikuq, padhjap. Vendosni në program sa më shumë fiber bimore. Ushqime që përmbajnë fiber bimore të ngopin, kështu që do ju lejnë edhe një ndjesi lumëtorie në trup. Disa nga ushqimet më të mirat që janë të pasur me fibër bimore janë frutat, perimet, bishtajoret, drithrat e të tjera. Bëni zgjidhje të menqur të pijeve për të zvogëluar kalorit. Në vënd të lëngu të frutave që kanë në shumë sheqena pregatis një një lëng të bërë me perime, ose një lëng të ftohtë nga bimet botanike që janë të varfra në kalori, edhe të pasura me vlera u shqyvesa e. Ose pini u i aromatizuar me limon dhe gjengjefil, dhe sigurisht shmangni edhe kaloritet e përta që do të merni edhe nga konsumi alkoholit. Pas i da të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhë.